këto neshje pritën me shumë emocion, këto neshje të cilët i përkojnë këti aktiviteti, ka të shumë të rëndësishëm, është një neshje e cila pritet me mjaft interes, duke ditur tashmë që është marrë vesh njëra nga finalistet dhe sonte do merret vesh tjetra. Po. Që mendoj që do të jetë një neshje më të forta të këtij europiani. Mendoj që ka qenë shumë motivuar si skuadër dhe gjithë lojtarët mendoj jo vetëm ato të formacionit, por ato që janë aktivizuar. Po. Gjatë neshjes kanë qenë shumë të motivuar dhe kanë dhënë më shumë ndoshta se 100% të tyre. Elvin,